Mes ndërimesh është përcjell këtë të mërkurë për në banesën e fundit shkrimtari Ismail Kadare, personalitetet të artit, kulturës, shkencës, diplomat dhe shtetar, por edhe qytetar të thjesht, kanë qenë të pranishëm në omazhet e mbajtura për nder të tij në Teatrin Kombëtar të Operës dhe Baletit. Në ceremoninë zhvilluar me protokoll shtetëror, arkëmorti shkrimtarit, i mbuluar me flamurin shqiptar, ishte vendosur në skenën e Teatrit të Operës dhe Baletit, ndërsa në sfond ishte silueta e Nën Terezës me vellun e saj të murgeshës, të bardhë dhe me viza blu dhe duart që luten e ruazore me një kryq. Ndërsa të pranishmit jepnin lamtumirën e fundit shkrimtarit, në sfond u lexuan poezi dhe pjesë të prozës së Kadares nën tingujt e muzikës funebre. Por i përtyp atë asfalt e zhëvor të zi kërcitës. Bashkëshortja Elena Kadare dhe dy bijet, Gresa dhe Besiana, të veshura me të zeza, pritën të pranishmit, të cilët linin edhe shënimet e tyre në librin e ngushëllimeve, ku ishte vendosur edhe një foto e madhe e Ismail Kadares. Ismail Kadareja jetoi si dëshmitar i një fjale për cilën mori të tëra lëvdatat e nderimet e mundshme të botës dhe të tërë smirën dhe sharje dhe mundshme të vëndit që e lindi. Nuk e mori çmimin Nobel, po mbeti në arkivat e proce verbaleve të Komitetit Nobelit i vetmi kandidat për të cilin ka një dosje, letrash anonime nga bashk adetarët e tij. Të pranishëm për të nderuar shkrimtarin ishin ambasadorët europian në Tiranë, por edhe personalitete nga Kosova dhe Maqedonia e Veriut, mes të cilve presidentja e Kosovës Vjosa Osmani, kryeministri i Kosovës Albin Kurti, kreu i BDI Salih Ahmeti, kryetari bashkisë të Tetovës e të tjerë. Për të gjithë, ndarja nga jeta e Kadares është një humbje e madhe. Dhe të fundë u miksuam shumë në një tjetërin. Kemi pas një mik për bashkët, një zotëri që quhet Gjimia Rosh, edhe vila e Kadares Dolem, Qerret, ishte aty njët nga atë të Gjilinit, aty të akoshim shpesh. Vetë në tyre Kadares, a kur nuk të regonë se qëfar kishe në dorë, qëfar kishe duke shkruar, kur e kishte nisur dhe do të bashkëpunonte me botuesin, ti kuptoj që një vepër e re ka nisur. Por deri sa ishte ka sjell, ai nuk ta tregon dhe së thoshtë jam supersticios, thoshtë nuk e tregon. Ajo që unë mendoj sa i kalon, ishte diçka që ka nisur tek Kafe Rostan, një libër, është një kapitull që quhet Mozaikale. Siç shkëlqeunës kemën vendore dhe atë botërore shpata e Skënderbeut, kështu shkëlqeu edhe proza e Ismail Kadares në skenën vendore dhe atë botërore. Kam pas takime të rëndësishme me të, jo të shpeshta, po të rëndësishme, momente decizive, do thosha edhe për zhvillimet demokratike në Shqipëri. E kujtoj si një personalitet me ndjen dritur, larg pamës dhe i drejt për drejt. Spaku në biseda që kemi zhvilluar me të në vitet 90-91 dhe më vonë, është një mendje që i ka prirë ndryshimeve të mëdha që ndodhen në Shqipëri. Omazhet për Ismail Kadaren u mbajtën nga ora 9 e kësaj të mërkure deri në orën 12:30, kur trupi i tij u përcoll drejt varezave të Tufinës. Ndërkohë, omazhe për të nderuar figurën e shkrimtarit janë mbajtur edhe në Akademinë e Shkencave të Shqipërisë. Në orën 13, çdo veprimtari institucionale është ndërprerë dhe sipas protokollit zyrtar është mbajtur një minutë heshtje në nder të shkrimtarit. Kjo ditë është shpallur ditëzie, jo vetëm në Shqipëri, por edhe në Kosovë. Ismail Kadare ndroi jetë në moshën 88 vjeçare mëngjesin e një korrikut. Ai është autori që bëri të njohur letërsinë shqiptare në botë dhe një nga shkrimtarët më të njohur ndërkombëtarisht të letërsisë bashkohore, i nominuar disa herë për çmimin Nobel.